Përshëndetje, ju miq të nderuar dhe mirë se erdhët në emisionin e Konakut. Pra emisioni i Konakut po vazhdon me emisionin e vet, siç kemi thënë në fillim të edicioneve të emisionit Konakut që çdo herë do të përsjellim kongën folklorike dhe atë popullore. Pas disa emisioneve që patëm me kongë folklorike, që përcjellëm nga Prizreni dhe Shkupi, ne tash jemi këtu në Prizren, konkretisht në restoranin Antika. Pra falenderojmë pronarën e këti restorani antika nga që të gjendet në qytetin e Prizrenit, pra Florim Kryeziu. Njëherë falenderojmë për këtë mik pritit të them njëherë dhe kuptohet gjithë shka këtu që organizohet në këtë restoran, në këtë mbrëmje dhe emisionin e radhës do të organizohet për mes dhe në restoranin antika. Kështu që edhe njëherë të falenderojmë mikun tim Gjadi Gashi, Gjadi Production, pra, që organizon në përmjet Shkupit të temë në Prizren, gjithë herë kërshetohet kjo emision, me ndihmën kuptohet të mikutin Gjadi Gashi. E ta është të dashur mirë që do t'i prezentoj misafirte mi, misafirte tanë të nderuar nga Prizreni. Shpesher kur flasim për kongën popullore, gjithë herë sinonim i kongës popullore, kësoj tre janë vlezrit Krasniqi. Mirë se në erdhët, këtu i kemi pra Shemsedin, Krasniqi dhe Muhamet Krasniqi. Faleminderit. Edhe njëherë mirë se na erdhët në emision në Konakut. Faleminderit. Edhe ju mirë se erdhët në prezidentin tonë. Shumë respekti për ju. Edhe për gjithë fleshe i posit që na përgjerim këtë moment. Njeri të mërkodoshëm. Sepse i keni të samë pas i bota se në më tonë ka shumë raste shumë kanë të gjithë njeri dhe nga kulturi që në me ta që ndoshta i kam mëlluar ploni, gjallë me i... Dhe më thonë, ajo është një vlerë. Vlerat tona artistike i mba një gjallë me të ratë të një nësë qënë. Kuptohet kjo vlerat artistike të plunin që e përmendë gjithë shka, kjo bëhet me shumë njerës, jatë kërësante të sigur që jeni mësafir, edhe shumë mësafir që kanë kalu dhe kuptohet besojmë se dhe që do t'jene në emision. Muhamet, disa fjallë për fillim. Unë kisha mi u përshëndet dhe t'ju urej mirë se ardhje, ju personalisht dhe stafi t'uaj, po njështë të përshëndet se televizionin shumë të ndërëvurë të respektuar TV ERA. Ashtu ju përgëzoj për programët që i kini po, derim tani, disa i kom përcijet me të ndërëjtën, dhe të tani në ardhë rrata dhe neve Lazar Krasniqi që të bëjmë diçka për ju. Ne kemi qenë edhe ma herët kontakt, po jo, ju në përdasma, jo, pastaj ne në përgjërime dhe s'kemi pas shumë momentin e duhur se të takojmë edhe të realizojmë emision, po ja erdhi rrata që sonte të takojmë, të bisedojmë, të këndojmë bashku, pra të bëjmë e dije dhe shikuzve se sonte do të ndëgjojmë baka shumë, ma shumë do të përshem dhe tonë, një disa potpuri, por me qenë se jemi në sezonën, në kohën e dasmave, në kohën e të rinjve ku bashkohen të rritë, edhe kësante do të këndoj më shumë kongë, do shkëmë të tonë arshikni, apo ja. Ashtu. Edhe me qenë se folklori jonë në përgjithsi, gjithere këndohet luftrave, herojve, patriotve, por kuptohet pas atyre fitoreve, atyre ullimi në përsofrë dhe bëhën dasma, bashkojnë tritë dhe këndohen në kongë për tritë, ashtu që përmendën. E të është për fillim. Shemsedini është vlau më i madhë, Muhamet i ty, dhe më thonë, vlau i dytë, apo jo? Se kërë këtu edhe... Rëshitin. Edhe rëshitin me harmonik që do të nga shëshëron pasaj orkestrina, dhe më thonë, është vlau i tretë. Vlau i tretë, po. E si më i madhë, pra, këtë nga trego, me qenë se në kongën folklorike, gjithërë shumice e këngëtarëve, shumice atyre rapsodve, gjithërë tregojnë se si e kanë trashegu kongën folklorike prej prindërve, prej do një plako aty në mahal, në kërë në fshar, e kështu më era. Por ju kini fillu me kongën në folklorike, apo me kongën popullore. Në trego paga shumë për fillet e... Po, fërë. Ju kini filluar me kongën folklorike, një kosisht edhe popullore në kemi përqenë, që të mund të më nërë, po, e që folklori për menin time është sikur se shkolla fillore, pa më bërë shkolla fillore, se më në shku shumë të mesmen. Shumë mirë këtë dhëmë, pak e këmë dëgju. Kjo është shkolla fillore. Shkolla fillore, baza, apo jo? Baza, është folklori jo. Folklori është ajo që është e jona, këmë të rashëgu. Rezma së vërezi edhe duhet
ta ruajmë në fanatizëm veçant se folklori ynë është një si me thonë, një unikat. Nuk i përngjan asnjë folklori botëror. Kini e vërejtë dhe me siguri që nuk ka të bëj me asnjë folklori. Sëmë gjeshmëri. Jo, absolutisht. Edhe për ato kam dhe me folklori, edhe me folklori me dhullo sot aset një të kemi në zemër, po jashtë në momentet kur duhet jetë kam nga folklorikin edhe ato dhe më liruj me një fanatizëm. Po tani për momentet dhe më këto vitet e fundit, ashtë hinë mund të kjo kam nga folklorikin. Për dashma, për edhe kështu që do më thonë, edhe pse na popullore flem, prapë rrujmë me një fanatizm në kamën popullore, në flemëshime, të më dohme që për mes kamës, gjitha trevave shqiptare, ku dhe që e tërë, që për qëllëm nga i mesaj, të përshim fetohën, në tërko përshim kërcinin, përshim, që për mes kamës ti... Ti ofrojmë, ti ofrojmë, bashkojmë, që ashtë. Ju kujtot, Mohamed, kongë të para, më qënë se përmendin, Shemsedini, kongë të folklorike, kini fillu me kongë, së cilat kongë kanë qenë të parat ju që kini këndu, që kini mësu, edhe prekujt i kini mësu këto kongë? Po, kërësish me thonë, drejten në të kongë, si thale, vëllau, ato e në përqetë përrejnë brez pas brezisht, kanë qenë rapsot të vjetër, të mirë një urë, të treva këtë urë në Shqiptare, ka qenë Sali Bajrami, Sali Krasniqi, Bajrush Doda, Augustin Ukoj, Hashim Shale, të gjithë tjerë. Fjallën e kini ndëgju këta? I kemi ndëgju, e kom fjallën për kongët e vjetra, jenë për cilë, se ato nuk kanë pësu ndryshime, ndoshta dikush ka këndu në zhanër tjetër, po ato kongë jenë për cilë. E në tërku, edhe ne kemi vanë kontributin tërën, shumë kongë kemi kompozu vetë, edhe kemi po tekstet vetë. Atër ka qenë një frimë edhe ma e gjallë, patriotike, aktuale, në përdasme, në përnevoj bëshëm, kongë lirike, dashnis, po dhe patriotike, ka qenë gjithmonë që e në ndëgju me shumë andje. Qëka ma shumë ju ka nëzit përmendi Bajrush Dodën edhe shumë njësa dhe kështë më thëmë, do a jenë kongës popullore, të folklorike, në përgjithësi, qëka ma shumë ju ka nëzit që të filloni ju të këndoni? Në shqyqoni dëshira pa dëshim, se të gjana të është përsejnë komercializu, të dhe sa, mirë po, lindë dhe vetë të ju dëshira për kongën, na të e s'kemi mendur që dhe përmi dhe tjetërgjë, konkretisht prej kongën, dhe më thënë, mirë po, s'kemi mendur, absolut, dhe unë kam përnu teknikë mashinisht, dhe avasht, jurisht, e tjetër është teknolog, dhe më s'kemi të bëjmë, po, vetë të ju dëshira jo, që në kohën e kotë, edhe sot i kësha se gjeru shumë, prind, brezave tri, po është i në rrugëve fëmijin, po desave në rrugëve, në të ushtronë 4 orë me një instrument, që lindo me qiftiri, me vjeri, me gitarë, se e jem kulturë, muzika nuk unë, asë gjatë tjetër, veshë si kulturë. Të mësonë si me qenë patriot, të mësonë si me qenë trim për atë dheut, të mësonë si me qenë i dashën për mikun, për anë mikun, me qenë i mos dashën. Në mëndë konga, gjithë mërë se përpora, nuk ka posë për i tonë, nuk ka dipë i rezu, për gjysha tonë. Po, rapsodi ka posë vlerën e vetë, pëse? Kur, a i ka këndu për bërë rapsodi, nëse asa në pështinën, i ka dhënë me koptu gjitha se i mosën, kush pas ka shenë asa në pështinën. Po, mas të këshën dëgju për rapsodi, dhe më thonë, a i liber s'ka posë kur shantës me lezu, se nuk ka ti të shkrim të të. E rapsodi ka qenë e që ju ka thonë këshërë se e kemi patriot, edhe ti kush ka honë, mundi për këtë ti që në këmërëshi, edhe flasëm si, edhe në dikush ka sakrifikur. Shumë e kemi e dashtë kongë dhe sot e dojë. Pa marësisht e qyshanë të shkuva atjetër mirë, no. Mirë, do të klasim edhe për... Do të klasim e për krahësimet e kongës ma hershme që këndu konga popullore, kur kini fillu, veshmoj, kini jeni transferu prej kongës popullorike në kongë popullore, edhe prej atëherë edhe, do më tonë, krahësimi i kongës popullore sot, do të klasim edhe më të ej, por unë propozoj tash që të këndojmë një potpuri kongësh, e pas të e vazhdojmë. Më shumë kënaqësi. Më shumë kënaqësi. Thank you.
Ramusku Votasht Ne qetsi
me qefe, qefe, kjo dynja, kush ma din ha, liqe ka. Qefe, qefe, kjo dynja, kush ma din ha, liqe ka. O kush ma din ha, liqe ka, i kën mosha, e zhjen ma. Thank you.
për